me qënë se kemi hyrë në transmitim të drejt për drejt, le ta bëjmë drejt për drejt këtë bisedë këtu në studion tonë. Pikërisht do të ndalemi tek tema, tema të cilat janë delikate, por që duket arion sikur gjithmonë më shumë po e prekin shoqërinë shqiptare. Po e prekin shoqërinë shqiptare dhe mbi të gjitha po prekin vetë vajzat. Ndonjëherë janë vetë vajzat të cilat gjukojnë ose lënë që të gjukohen. Kështu që fokusin do ta kemi pikërisht tek vajzat, tek gratë, të cilat ndonjëherë gabojnë në mënyrën se si sillen me njëra tjetrën. Në fakt un kam shumë kuriozitet të di se si do të përcjell opinionin e saj një aktiviste e njohur e vendit ton, sikurse është Sevim Arbana, e cila sot na ka ardhur në studio dhe kemi kënaqësinë ta kemi në fakt në studion ton. Zonja Sevim Arbana, faleminderit që jeni me ne për të folur për teorinë e objektivizmit seksual. Në fakt teksta ju po ndiqni pak nga muzika e Loredanës edhe Noizit me një tekst pak eksplicit, me thënë të drejtën, në brëndi të saj, ne po diskutonim në lidhje me këtë teori. Dhe ndërpreva fjalën tash ta themi në transmetim. Statusit i mori shkas nga moda, nga veshjet. Veshjet. Dhe ishte një link, nuk e di, s'ka rëndësi shumë, që reklamonte veshjet e femrëve. Po ishin kaq qesharake dhe kaq seksuale, po të shëmtuara, vulgare, sa që mund të shifni në ekran. Regjia na ndihmon duke i nxjerrë. Ka e femra që i veshin. Por pa dashje, këto femra nuk e kuptojnë çfarë objekti seksual bëhen dhe sa shumë dehumanizohen. Është një dehumanizim shumë i madh. Dhe këtu lindi kjo teori, domethënë ideja për të diskutuar çik për teorinë e objektivizmit seksual. Çfarë do thotë kjo teori? Si objektivizmi seksual targeton gratë dhe vajzat sipas dëshirave seksuale, duke i ndarë si qenie njerëzore, i dehumanizon dhe i ndan nga personaliteti. Do me thonë, një femër shihet nga gjoksi, nga këmbët, nga flokët, nga syri, dhe nuk shihet si personalitet, si njeri, si... Dhe kjo është një çështje shumë e diskutuar në lëvizjet feministe, sepse këto thonë që ne themi që këtu fillon pabarazia. Sa jeni ju kontribuese e këtij fenomeni, ju vetë gratë, vajzat? Shiko, vajzat në përgjithësi dhe këtu është e keqja, objektivizohen dhe vetë objektivizohen. Ka dy pamje të... Ku dallon, ndjesë që po e ndërpres pyetjen me një pyetje tjetër, ku dallon liria e veprimtarisë njerëzore, personale e të tjera të vajzave nga drejtimi në këtë problematikë? Tani, kjo është shumë për të diskutuar, sepse edhe këtu hynë rrymat të ndryshme, si që janë rrymat e feminizmit modern, postmodernizmit dhe vala e tretë që ne quajmë e feminizmit. Media, mass media ka luajtur një rol definitivisht shumë të keq në rritjen e objektivizimit seksual të femrave. Në ç'kuptim? Sepse ka përdorur, për shembull, kemi marrim reklamat, nga më të ndryshme. Është një reklam që s'ka lidhje fare që të vihet ana një femër seksualisht e veshur ose ekspozuar, që bën reklam për një pajisje makine ose për një ilaç shëndetësor ose për një pije ose do me thënë, mënyra se si e reklamojnë dhe të reqin vëmëndjen vetëm në këta anën seksuale duke i bërë objekt femrën, duke ju larguar qëllimit, sepse me këto objektivizim ato kanë për qëllim që të thithin audiencat dhe blersin në këto raste, kur bëjnë reklamat. Televizoret, gjithë programet, gjithë, do me thënë, shumë të programeve me showgirlet, me prezantuset, me... e veçojnë, nuk e marrin, e dehumanitizojnë atë, e bëjnë fare një objekt të rëmdont, duke, ajo mund mos di të flasi bukur, mund mos ketë një background të theksuar, të artit, ose të gazetaris, ose të fushës ku je. Edhe njerëzor ndo njerë. Njerëzor po e po, dhe këshu e ndaj, dhe kryojt një opinion në gjithë... Edhe në sport, po të shosh veshjet e volejbolistve me shkuj, janë pantallona mbi gju. Po të shosh veshjet e vajzave volejboliste, janë mbathje. Ose kemi vajza në media që japin kohën, që japin motin, moti sot dhe nesër. Do me thënë, bëhet një prezentim kaq, ajo së është brënda, sepse dress code, do me thënë, kodi veshjes, është shumë i rëndësishëm, sepse është aja e një pune që ti do të bësh, është aja e një pune, dhe nuk nisi këtë ne. Kjo ka nisur në Perëndim, dhe në Perëndim ka diskutime shumë të mëdha për këtë,
sepse, si që thash më përpara, psikologët e lidhin me faktor shumë të rëndësishëm, se fillojnë femrat depresionohen, bëhen, bulizohen, nuk han, nuk bëhen dhe kalojnë në ekstreme për të bërë të holla, për të patur paragjykime për trupin e tyre, duke thënë që unë duat bëjmë si ajo që është në ekran, ose si ato që janë në revista. Po atëre, ju këtë lëvizje feministe e keni po prapë për vetë vajzat dhe për gratë, sepse... Për vetë gratë, natyrisht, sepse... Dhe me thënë, ju jeni duke luftuar me lojnë... Shiko, objektivizmi seksual ka të bëjt me femrën, dhe ne si femra, brojmë femrat. Tashi, edhe në rrymat e feminizmit, përdoret trupi i femrës, përdoret edhe në formën e i proteste. Do me thënë, vetë objektivizohet seksualisht femra, për të protestuar për një... Për të quar mesaj. Për të quar një mesaj. Edhe pra, dhe nuk dohet, e që veshjen për... Feministet e reja, gjvishen, po kjo nuk është që ajo e përdor për të përfituar. Po jo, ajo e përdor si forcë. Është një forcë, sepse ne femrat kemi një forcë. Seksualitetin tonë, ta përdorim aty ku duhet dhe si duhet. Jo për të në e shfrytzuar të tjerët, si dopsi, për të në ndarë nga mëndja, nga trupi, nga filozofia që kemi ne si femra, nga gjithë formimi jonë. A mendon se po abuzohet sot në lidhje me pikërisht shpytin që tha Arioni, duket si kur nga liria për të dukur si duam të dukemi, për të qënë vetë vetja dikush thot e tjere tjere, duket se, le themi, ekspozohet edhe në këto loj mënyrash apo formash. Këtë e sheh si pjesë e liris personale, apo e sheh si një, le themi, dhunim i praktikisht? Shiko, janë të dyja, janë të dyja. E para, ne kemi prire në gjithë vëndet, sidomos që shkojmë bas turmës, do me thënë, e bën një, fillon imiton, dhe bëhet në masi që është rasti sot, për shumëllë i gjithë operacioneve plastike që bëjnë vajzat e reja, dhe gratë, sidomos showgirlë, që përmendimin tim, shumë personal, jo si feministe, po si njeri, si grua, mua më tukaj si kur janë barazuar, janë unifikuar. Janë unifikuar, nuk talojnë, se s'ka, sepse bukuria e gjithë njeri ju, sidomos e femrës, është ke individualiteti. Edhe nuk është thjesht që t'jesh e bukur për sos mërish, sepse natyra di që bënë, dhe vetë natyra është e bukur kur ka bërë, kur ka bërë njeri ju, kur ka bërë lullën, kur ka bërë mali, fushën, a i diversitet është i bukur, dhe ke diversiteti edhe ke njerëzit, është bukuria, duke unifikuar me mozat, me buzot, me hundot, me gjokset, që janë denaturale, ikën bukuria e femrës. Po, kjo është së mundi e shekull dhe së mund thuash, por, ne duhet të edukojmë vajzat dhe gradet i themi qdo moment që ato janë bukura shumë se që janë, dhe bukuria nuk qëndron vetëm ke femra, ke format e trupi, si që ka dhënë natyra, edhe ka format tjera për t'i bërë më të bukra, si që janë sportet e... veshjet e bukra, sepse dhe me veshjet, vajzat e gratë mund të mbulojnë ose zbulojnë defektet dhe bukurit që kanë. Kam një kuriozitet, në gjitha realitetin që po përcjell e dashur se vim, çfarë ndikimi kanë burrat? Burrat janë njëshi. Shkaktarët kryesor. Shkaktarët kryesor janë ato, sepse janë si puna e një malli në tregë, blihet ose zblihet. Këto burra, joshen... Nëse malli nuk do t'ishte në tregë edhe burrat s'do kishin që të blinin. Burrat joshen nga këto, sepse jo se kanë më pak tru, nuk e di se unë mund të them që kanë më pak tru, ndoshta femrat kanë më shumë, por pikërisht në shekull... Po të kishin më shumë, se pse zhvishen dhe destrukturohen në atë lloj forme. Shikoj, ky fenomen ka ndodhur sepse shoqëria ka qenë maskuliste. Deri në shekullin e 18, biseda e parë për objektivizmin seksual ka qenë në iluminizmin francez, në një dramë, nëna e vërtetë, që se ka qenë një diskutim për gjoksin të femrës të zbulojë ose mos të zbulojë. Edhe aty thuhet që, do me thënë, është dilema, që gjoksi është bukurinë natyrore, sepse ushqen dhe jetën, jep jetë, kështu që s'duhet të zbulojë. Disa psikologë dhe feministë të rinë thonin që duhet të zbulojë, sepse ajo është e bukur. Dhe të dyja teoritë janë të pranushme. Më vonë, në vitet 70, që lindi vala e vërtet e feminizmit, atërë u pa shumë, ishin shumë radikalë në kontekstin se, duke që një shoqëri shumë patriarkale, ajo ndalon të ne edhim femra, si kanë qënë totalisht të mbuluara, dhe zbulimi femrave, zhveshja, filloj në përëndim. Përëndimi filloj të zhvesh, dhe aty lindën dhe plagët e tjera shumë të mdhaja, si që ishte abuzimet seksuale, prostitucioni, trafikimi, sëmundjet depresive, anoreksia, të gjitha këto lidheshin me
me dilemën e vajzave për trupin e tyre, me dilemën e trupit të tyre. A përkthejnë këtë si një mungesë të vetbesimit të këtyre vajzave, apo e përkthejnë si një liri personale? Janë të dyja, janë të dyja, sepse e thashë dhe në fillim, do me thënë, të vishem apo të gjvishem të takon mua, mua të bëj, si grua, dhe kjo është aftu mi, do me thënë, të takon mua dhe unë e mendoj se kështu, dhe nuk duhet unë të bëjmë objektit të tërve, që të më shikojnë edhe flasë në këtë kontekst i meshkujve. S'kam pse ato të tërhiqen nga kjo që unë, disa i mbajnë të shkurtra, nxjerrin këmbët, sepse ashtu u pëlqen, thjesht u pëlqen dhe nuk kanë qef që ju pëlqen atyre? Të targetohen, nuk qenë kanë qef. Çfarë ju pëlqen? Ju pëlqen të shohin këmbët e tyre? U pëlqen të vishë, i pëlqen ajo më. Apo i pëlqen vëmendja, apo i pëlqen vëmendja që marrin kur vishën ashtu? Jo, s'mund ta paragjykosh. Po dhe të objektizoni, edhe jo ju personalisht, po dhe të objektizoni meshkujt, kur jeni ju vetë promotor, unë kam as maskilist dhe as feminist, po bëj dhe avokatin e djallit. Jo, ke shumë të drejta. Kur jeni vetë ju promotore të këti imazhi, nuk mundet nga nga tjetër të ankojeni. Sepse nëse një vajzë, e cila e ka vendimarje të plot mi veshën e saj, pa dyshim, ekspozon një pjesë të trupit, kur e di shumë mirë, që një piesë e madhe e meshkujve, me aftësi mendore e lëmë edhe të përgjysmuara, atëre po e bën me vedije të plotë që do paragjykohet. Pikërisht, dhe këtu fillon edukimi vajzave që në fëmijëri me vetbesim, dhe vetbesimi lidhet me të gjithë mentalitetin, kulturën, edukimin, pritshmërinë si grua, si vajzë, çfarë pritshmërie ke ti, çfarë do të investosh tek vetja? Do t'investosh vetëm të këmbët, të gjoksi, të buzët, apo do investosh në tërsi, që t'jesh edhe një femër e bukur, estetikisht, por edhe një femër që ke një kapital shumë të rëndësishëm për t'a dhënë, jo për t'a shqitur, për t'a dhënë, për t'a ndarë, për t'a bashkuar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse nuk ka rëndësi vetëm pamja jashme, vetëm këmbët e gjoksi e... Në gjithë këtë se që përpëshojmë në realitetin sot, kryesisht këtë realitet përshohim fatkejsisht apo mirësisht në Instagram. Që do të thotë, vajzat aty e kanë këthyër si, jo vetëm vajzat, djemë gjithë e cili, gjdo që një, njërzore ka këthyër si një hapsir ku mund të përshfaqet, egzaktësisht. Sidomos vajzat, ku mund të përshfaqet. 5.000 euro një fotografi seksuale. Kjo ishte një lajmë në fakt që qërkulloj edhe duket se, pavarësisht se nuk pëthuet me zëtë lartë. Ne flasim për feminizm, flasim për maskilizm. Ti themi dhe qatë vërteta. Konkretisht, vajzat po shiten në mënyra shishari. Po të vim në kontekstin shqiptar njerë, sepse bota i ka kaluar me faza dhe i ka kaluar kaq nga dalë dhe soft, kaq but, kaq natyrshëm, dhe edhe atje ka një kategorit të caktuar që qfaqesh ose që vuan ose që e do të bëja të. Dërsa këtu ka ne mua më kujtoj thënje e një kolege e Gjermane në 99, po shifshim një shfaqe ke Palati Kulturës, një koncert, një festival, diçka e tjilë. Ishte 99, dhe vajzat ona ishin të gjitha me minifunde, të veshura keq në skend, po të veshura keq, jo përshka këtë minifundit, po e gjithë pamjes, gjithë sesi, nuk ishte kjo që është. Ishte të fazë transitore. Ajo, Gjermane më thotë mua e quditur, thotë se vim, ne na u desh 100 vjetë të ngrejmë fustani nga fundi këmve, deri këtu, të arim kemi një fundi, ju sa keni ecur shumë shpet. Do me thënë, kjo është denaturalizim i shoqërisë, sepse ndërkoj që ne në Shqipëri kemi një kontrast patriarkalizmi të jeshtë zakonshëmë, që femrat vriten, se thonë një fjalë, që femrat ende fejojnë, martojnë nga prindërit, ende slejojnë të shkojnë në shkollë, se kemi, sa përqinë do thënë jo, ende kemi abort selektivë. Do me thënë, e në të kemi shumë gjëra në emër të moralit, dhe nga nga tjetër kemi një kategori jo të vogël, vajzash, të Instagramit, që bëjnë këto. Dhe kjo është çështje e zhvillimit social-kulturor të shoqërisë, e cila nuk ka arë natyrshëm, nuk ka arë natyrshëm. Pra nda edhe sot, edhe unë në statusin që bëra, shumë vetave u duke është arabisht. Kjo është një teori që diskutohet, ma di diskutohet që në shkollat e me, nëndvjeqare në... Si mund të ndikohet, me lejo vetëm të pyes të lutem, si mund të ndikohet të kajo vajza në atë zonën rurale, të ndikohet që të shkoj të bëj universitet, bëj 5 vjetë mjekësi, ti vej buza në kratë kundër për të bërë mjekë dhe për të fituar në fund 700.000 lekë në muaj,
Kur ajo shej imazhe, promovimi nga televizioni, nga mediat e shtypur, nga mediat e... Kryesisht Instagrami, sa mediat... Po dhe televizioni, po dhe televizioni ato që janë po, Instagrami meri bën moderatore. Nga ty ndoshta kanë shumë të drejtë dhe si kjo është vërtet. Si mundet ajo vajzë të emancipohet në një drejtim dhe jo në këtë tjetrin? Nuk emancipohet do. Pse? Është dikimi është shumë negativ, sepse ajo vajzë shikon që X femër që ka ardhur nga një fshat për shumë, është futur në një show televiziv, ose në një konkurs bukurie, dhe është bërë dhe kemi raste, kemi, unë kam parë në TikTok, më ka ikur truri nga ignoranca, nga depersonalizimi vetë femrës për veten e saj, duke ekspozuar gjithçka, duke thënë gjithçka, duke u bërë objekt, duke u bërë, dhe kjo ndikon ke vajzat e fshatit, ke vajzat që s'kan, që e shikojnë të ardhme në një qytet, por thonë, si do arri unë, me mendjen time, me kulturën time, me përpjekjet e mia do arri gjë, edhe thotë, po e kap këtë gjë ose është dhe e bukur, e ka më të lehtë kapi këtë gjën tjetër. Dhe kjo është fatkeqësi shumë e madhe, për, sepse gruaja është, vërtet ne themi është gjysma, po gruaja është një shtyllë kaq e rëndësishme e çdo shoqërie, saqë si është gruaja shoqërie. Apo pranohen këto si të vërteta sot në sensin, nëse dikur i kemi konsideruar si antivlera pikërisht të gjitha këto që ne po diskutojmë deri më tani. Ajo që thot Arioni 5000 euro për një foto etj etj. Po pranohen sot si një realitet dhe sikur nuk po i bën dhe më njeriu për shtypje ndërkohë që kjo është çfarë ambientesh je. Unë nuk e di. Ne në gjithë ambientet tona, sepse ne punojmë në teren, që thot, në teren, tamam në teren me këto gra që flasim, edhe me gra të tjera që janë maja që mund të kontribuojnë në botë shumë mirë, nuk e pranojnë. Dhe kjo është, vërtet, është pak shokuse dhe është një dilemë, si ka mundësi që në gjithë bisedat që bëjmë ne, të gjithë janë kundër të gjithë, dhe thonë, si ka mundësi që femrat të denigroj vetë femrën kaq keq, më thonë, si mundet? Ja, në atë foto për shumë, ka mundësi që një femër të vishet si ajo? Sepse s'ka bukuri. 99% të vajzave që dalin sot në klub pa i paragjikuar çfarë janë në brëndësitë të tyre, duke na shtuar ama. Po pikërisht mund të jenë me shkollë të lartë, mund të jenë duke punuar në për institucione. Sa vajza pyetja është sa vajza shumë të mira. Cilat vajza shkojnë në klube? Të gjitha, të gjitha. Të gjitha. Këtu se pa klube shkojnë sepse ka edhe në klube nuk e gjykojmë dot. Kod veshje, mendoj unë, se unë veshja tregon shumë për personalitetin e njeriu. Veshja është personaliteti, tamam. Sepse edhe në pap do vishesh ti, po varet si vishesh. Edhe në punë do vishesh ti, varet si vishesh. Dikur ka qenë shumë keq në punë, tani ka një kod veshje edhe në punë, në gjithë institucionet. A vjen kjo nga dëshira sidomos e pjesës rinisë së Shqipërisë për të mbritur shpejt tek paraja e parë punës dhe ndoshta të ngjisin se ka shumë që bëjnë për të ngjitur shkallët e karrierës, se dikush do atë se bosat, shikon vjekisht të them, bosat çka janë? Bosat sot në kompanitë e biznesit. Meshkuj. Moj, meshkujt, meshkujt, meshkujt. Qa janë? Janë njerëz me aq para të bëra në rrugët nga më të ndryshme. Mos të them të ndyra, të dyshimta, po them, të jemi më polite. Nuk kanë pikën e kulturës, nuk kanë pikën e respektit për punën, për djersën, sepse kanë arritur vetë ashtu dhe duan t'i kenë të gjitha në atë formë. Edhe këto vajza, këto djemë, këto, po flasim për vajzat. Duke sigur është krijuar një mekanizëm tani. 52. Si u krijua ky, si kënkoarion, si u krijua ky mekanizëm, në cilat vite le të lulzoj kjo histori? Lulzoj për një, morëm shablon të gjithë çfarë ndodhte në botë. Edhe unë e thash përpara, në botë ka ndodhur me shekuj. Janë diskutime, edhe ka analiza, ka diskutime, ka debate, ka teori që e mbrojnë, që se mbrojnë, që ti e zgjedh, se zgjedh. Tu s'ka fare. Tu s'ka fare. Bëri... Statusin tim pothuajse nuk e kanë. Unë e mbyll me këtë batutë që ka bërë motra ime, e cila është një feministe padyshim, e cila është edhe vajzë, po është edhe modele, është edhe nën, po është edhe zonjë. Domethënë i përfshin në paktën botën time shumë gjëra. Dhe tha që shoqet e mia mburen që nuk gatuajnë, që ato janë të lira, janë të pavarura, janë independente dhe shohin këtë mos gatimin në shtëpi si një arritje. Do jenë nesër gjyshet që s'do dinë se çfarë t'i shërbejnë nipërve, ta kur të vinë për t'i takuar. Po këto ja atribojnë feminizmi, se thonë feministët janë kështu, janë kështu. Kjo është një ignorancë shumë e madhe. Të jesh femër, do të thotë të bësh gjithçka. Edhe çka është nën.
Vetë vendosësh, vetë vendosësh të mos ta bësh nëse s'do ta bësh. Po, pikërisht. Kurse unë dua ta mbyll këtë pjesë të programit duke thënë se fuqinë ne kemi brenda vetes, nuk kemi pse ta kërkojmë as te burri, as te kanë thënë më përpara këtë program, po dua ta vë theksin. As te burri, as te babai, as te vllai, ne kemi fuqinë brenda vetes. Gruaja është një forcë në vetvete apo cila do qenie humane. Mjafton të lexojmë librat e duhur edhe të kemi mendimet e duhura për të mbritur në maja me forcat tona, mbas ëndrave tona. Faleminderit shumë e dashur se vim, më duket sikur nuk mjafton koha. Jo, ky është një debat shumë i madh, është një debat shumë i madh, mua duket dhe një plagë e rinisë shqiptare. Pati shumë të drejtë në gjitha pyetjet, në gjitha dilemat, sepse objektivizohen dhe burrat, jo vetëm femrat. Vetë objektivizohen femrat, edhe njëra tjetër, studimet tregojnë që brenda femrave shumë i mirë thon për meshkujt, është shumë i mirë, po është çik i shkurtër. Automatikisht bullizohen dhe burrat. Do kemi mundësi pse jo ta trajtojmë edhe këtë këndvështrim me siguri në ditët në vijim apo në muajt në vijim. Ndërkohë falenderojmë shumë që ishe e shtuar. Dhe faleminderit për idetë që jepe dhe kontributin, sepse me siguri kush e dëgjon. Ja, shqetësimet tona që e hasim. Eksakt. Kush e dëgjon ndoshta një vajzë e vogël merr një mendim ndryshe dhe kjo mbetet e rëndësishme. Shpresojmë gjelë diçka. Themi mbas edicionit të lajmeve të dashur miq.